Kjo fe e ka për qëllim të rregullon jetën e njerëzve në këtë botë dhe pastaj nëse ata janë të përkushtuar dhe të përpikt në zbatimin e normave të Islamit, për këto gjë Allahu do t'i shpërblen në botën tjetër, në xhenetet e tij të larta, ku ka krijuar atë që syri nuk e ka pa, veshi nuk e ka dëgjuar, as që i ka shku ndërmend njeriut, as që ka pas mundësi të paramendon atë mirësi dhe atë begati që Allahu subhanahu wa taala ja jep. Feja islame është fe e shpallur prej Allahut dhe është feja e vetme për të cilën ka garantuar Allahu xhaleshanuhu se nuk do të ndryshon. Allahu subhanahu wa taala e ka garantuar dhe e ka mbrojtur Kur'anin. E ka mbrojtur Kur'anin, i cili është shpallja e fundit, dhe Kur'ani, siç e tham, është burimi i parë dhe kryesor i fesë islame, i jurisprudencës, i rregullave, i normave, i besimeve që rrjedhin prej asaj që quhet Islam apo që nën kuptohet se është pjesë e fesë islame.